profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të. Përpjestimi i prezë së Hunenit. Plaçkën e luftës të zënë në luftën e Hunenit, i dërguari Allahut, paqja qoftë mbi të, e ndau mes disa personave, zemrat e të cilve kishte dashur të ngrohtë ndaj Islamit. Ndërkaq, kjo ndarje u bë pretekst tashëthemësh me së rinjve Ansar, po sidomos të rinjt Medinas nuk e kishin honepsur këtë lloj ndarjeje dhe kishin thënë: "Shpatat tona ende kullojnë gjak, kurse plaçka e luftës u jepet atyre." Ubad ibn Samit shkoi tek profeti dhe e lajmëroi për gjendjen ashtu siç ishte. I dërguari i Allahut e pyeti: "Po ti ç'thua?" "Edhe un jam njëri prej tyre," ju përgjigj Ubade. Gjendja ishte mjaft kritike. Duhej gjetur menjëherë një zgjidhje. Çështja nuk priste. Dhe i dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, me anë të zgjuarësisë së tij që shpërthente dritë, e zgjidhi edhe këtë çështje mjaft lehtë. Ai organizoi një mbledhje ku do të merrnin pjesë vetëm ansarët, muslimanët Medinas. Askush përveç ansarëve nuk u mor në atë mbledhje. Në mënyrë të veçantë, cilësia e zhvillimit të kësaj mbledhjeje dhe fjalët e thënë aty ushtruan një ndikim të tillë pozitiv mbi ansarët, saqë kur i dërguari i Allahut u tha atyre: "A nuk do të dëshironit që ndërsa të tjerë të ktheheshin në shtëpi me dhi e me deve, ju të ktheheshit me të dërguarin e Allahut?" Të gjithë ansarët nuk i mbajtën dot lotët dhe qanë. Përballimi prej tij me lehtësi i këtyre vështirësive të rënda nuk u duhet lënë disa konsideratave enigmatike, burimeve të forcave të ndryshme, sepse ai ishte vetëm një profet. Ai kishte dalë mes një shoqërie të hapur ndaj hipokrizisë dhe intrigës. Shoqëria ishte problematike dhe atij i vinin para çdo ditë një sër problemesh të vështira për t'u zgjidhur. Dhe ai, paqja qoftë mbi të, ashtu siç pranon dhe shprehet Bernard Shaw, i zgjidhte të gjitha vështirësitë me lehtësinë e pirjes së një filxhani kafeje, këmb për mbi këmb. Dhe dëgjoni këto fjalë të matura të një shpirti të pamat, të thëna për të. Në këtë periudhë kur problemet janë grumbulluar një mbi një, njerëzimi ka më shumë se kur nevojë për Muhamedin. Me këto shprehje, Bernard Shaw tregon se sa është magjepsur nga mënyra se si i dërguari i Allahut i zgjidhte me lehtësi problemet. Me këto fjalë, ai e pohonte dhe e pranonte një të vërtetë. Do të dëshiroja shumë që qoftë edhe ky pohim i vogël t'i hapte syt atij. Do të dëshiroja sepse ai ka shprehur ndjenja vlerësimi për profetin tim. Dhe me që të njëjtën gjë kemi menduar edhe për Ebu Talibin, shpresoj se kjo butësie imja do të shihet e justifikuar.